80 subjekte janë regjistruar në shkollën si biznese në ÇKR pas kontrolleve të ushtruara nga Drejtoria Rajonale e Tatimeve. Konfirmimin e jep drejtori i kontrollit tatimor, Pal Lera. Ne për 5 ditë bashkëpunim me grupin mbështetës të drejtorisë së hetimit tatimor, kemi bënë të mundur që të regjistrohen 80 subjekte. Me 10 biznese kanë ulë tarabat, kanë mbyll aktivitetin për të shmangur këtij aksionit. Ne do ta vazhdojmë deri në fund me qëllim që të zbatohet ligji dhe të gjithë subjektet të jenë të regjistruar në ÇKR dhe më vonë në drejtorinë e tatim taksave. Drejtori Lera thotë se nëse bizneset vijojnë të operojnë në mënyrë të paligjshme, atëherë do të sekuestrohen dhe kjo sipas ligjit mund të bëhet edhe pa paralajmërim. Do të përdorim edhe nenin 41 të ligjit për procedurat tatimore, i cili thotë që subjektet pa leje nuk paralajmërohen, por sekuestrohen. Pra gjithë pasuria ekzistuese në subjekt ku ushtron aktivitetin pa leje do të sekuestrohet. Nështë edhe si pas eksperiencë vite më parë, kanë menojnë që ne nuk do të themi, por ne do vazhdojmë, nesër do fillojmë të ri kontrollojmë të gjitha ato subjekte që kanë ullë tarabat. Si pas drejtorit të kontrollit tatimor, numri i bizneseve të paregjistruar është në një shifër shumë të madhë se 300, si që tha në fillim, ndërkohë që pas sekuestrimit, nëse rihapet subjekti, atëherë shkohet deri me padi në prokurori. Dhe në këtë moment që flasim, ne nuk kemi marrë asnjë mas në shkrimore. Ne kemi thënë që si pas informacioneve janë 300 biznese, por kemi binin që janë më shumë se 300 biznese vetëm bashkinë e shkollës. Por duke llogarit 80 biznese që janë regjistruar dhe me 150 taraba që janë ul këtë ditë, besoj që shifrat 300 e kalon. Pika parë, ligjit është të sekuestrojmë dhe në qoftë se ai hap përsëri, atëherë do të ketë denoncim prokurori bazuar në ligjin për procedurat tatimore. Kontrollet nga Drejtoria Rajonale e Tatimeve kanë nisur që prej 10 ditësh, ndërkohë që do të ushtrohen edhe në vazhdimsi për të ulur informalitetin. Kontrollet do të fokusohen kryesisht në qytetin e Shkodrës, por pjesa aksioneve do të jenë edhe Malësia e Madhe dhe Puka.